إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فالمدريمي تكون الله سبحانه وتعالى Kurse salavatet dhe selamat ja dërgojmë njeriu të më të zgjedhur mbi sipërfaqen e tokës, mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndarshme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, xhamatlitë e pranishëm, selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Me lejen e Allahut subhanahu wa taala do të flasim për një element kryesor në trupin e njeriut, e cila është zemra. Pra të flasim për llojet e zemrës dhe smundja e zemrës, apo shenjat e smurjes të zemrës. Për shkak se zemra është një pjesë kryesore e trupit, ku nuk është jeta e trupit, por është jeta e zemrës. Për shkak se me vdekjen e zemrës vdes zosen, kurse me vdekjen e trupit, nëse zemra është gjallë, atëherë ki njeri është i gjallë. Për shkak se Allahu subhanahu wa taala në ditën e gjykimit nuk pranon për posë zemrës së pastër, siç thot Allahu subhanahu wa taala, illa men ata Allahu bi qalbin salim, për posa ai i cili vjen me zemër të shëndosh. Pra rëndësia e zemrës është shumë element i cili me të e arrit kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Pra zemra e lun rolin kryesor tek trupi. Nëse zemra është e shëndosh, atëherë është e shëndosh të gjithë trupi. Nëse zemra sëmuret apo vdes, atëherë sëmuret të gjithë trupi dhe vdes të gjithë trupi, për shkak se ai i cili e lun rolin kryesor, pra është zemra. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu. Thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, është një cop mishi në trupin e njeriu. Nëse premësohet ajo pjesë e trupit, ajo copë e mishit, atëherë tër gjymtirët e trupit, tër trupi do të premësohet. Nëse ajo copë e mishit prishet, atëherë tër trupi apo tër gjymtyrët e trupit prishen. Ala wa hiya al-qalb, në fund të hadithit thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ajo është pra zemra. Zemra është në krahasim me gjymtyrët e trupit sikur mbreti me njerës me poplin e ti. Nëse mbreti urdhëron, atër nuk ka tjetër rrugdalje për posit e nënshtrohen mbretit. Apo sikur generali i cili i udhëheq ushtarët e ti, kur ai urdhëron, nuk ka mundësi për posit e ti nënshtrohen. Pra nëse mbreti apo udhëheqi është i mirë, atëher dhe popli i ti do të bëhet i mirë. Nëse mbreti i tyre është i prishur, atëherë do të prishën të gjithë poplit të cilët janë përreth tij, ashtu siç e luan pra këtë rol, në këtë rast është pra zemra. Zemra pra njeriu e bën që të arrit ngrada të larta tek Allahu subhanahu wa taala, kurse smundja i sjell, kurse trupi sjell smundje dhe probleme. Shkaku se nëse njeriu është i lidhur me këtë dunjë, atëherë e smun zemrën e tij, e ngop trupin e tij, por kjo në fund do të jetë në domën e tij edhe jo në dobijën e tij që ai mendon. Për atë ka thonë një nga selefi, ajaban minan nasi yabkuna ala man mata jasaduhu wala yabkuna ala man mata
kalbuhu wa huwa ashad. Është çudi thot për disa njerëz që kur të vdesin njerëz, vdesin trupat e tyre, ata qajnë. Kurse nuk qajnë që vdes një gjë para trupit, ajo është zemra. Shumë njerëz kur i varrosin njerëzit, qajnë për shkak se ka ndru jetë, por nuk qajnë para vdekjes së tij sa i ka vdekur zemra. E nëse i ka vdekur zemra është më e rëndë se sa vdekje e trupit. Për shkak se nëse vdes trupi, por zemra e tij është e gjallë, ai është shpëtimtar. Por nëse i ka vdekur zemra edhe ai është i gjallë, ai vërtet është i vdekur edhe pse ai merr frymë dhe jeton edhe hes mbi sipërfaqen e tokës. Pra i gjallë është ai i cili e ka zemrën e gjallë dhe jo trupin e gjallë, për shkak se ai që ka zemrën e gjallë është i gjallë në dunjë dhe është i gjallë para Allahut Azza wa Jall kur të del me fytyrë të bardhë. Dietart i kanë dha zemrat në tre lloj. Kan thon zemra e shëndosh, zemra e vdekur dhe zemra e sëmur. Dhe kanë thonë definicioni se zemra e shëndosh është ajo zemër e cila nuk ka vend në qenin e saj askush përpos Allahu subhanu ta'ala. Pra nuk ka dhe një vend tjetër, dhe një adhurim, diçka që i përkushtohet përpos Allahu subhanu ta'ala. Dhe është e zbrazur me çdo sen përpos Allahu azza wa jall. Ajo kur don, don për Allahu subhanu ta'ala. Kur uren, uren për Allahu azza wa jall. Kur jep, jep vetëm për Allahu subhanu ta'ala. Kur ndalon, ndalon vetëm për Allahu azza wa jall. Pra çdo gjë e cila është në kënaqësinë e Allahut, ai e ban, dhe çdo gjë e cila është në ndalesën e Allahut ndalohet, dhe ajo zemër është e cila i nënshtrohet Allahut subhanu ta'ala. Dhe po ashtu i nënshtrohet pasimit të traditës të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kanë thënë se kjo zemër është e shëndosh se është e mbushur me dashurinë Allahut, nënshtrimin dhe Allahut, dhe po ashtu është ndjekës i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ashtu si që ka thonë Allahu azza wa jall, që i ka sprovuar njerëz dhe ka thonë in kuntum tuhibbun Allah, nëse ju e doni Allahun, fattabiuni atër pasoni pejgamberin alaihi salatu wasallam, yuhibbukum Allah, Allah do t'ju don juve, o ja këthir lëkum dhunu bekum dhe do t'ja u falë më katët juve. Pra ajo zemër e cila është embushur me dashurinë Allahut, është embushur me dashurinë e pejgamberit alayhi salatu wasalam, ajo zemër është e gjallë dhe ajo zemër është e shëndosh. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në ditën e gjykimit kur të dalim para Allahut azza wa jall, thot yawmu la yanfa'u malun wala banun, atë ditë që nuk do t'i bën dobi pasuria dhe as fëmijët, se njerëzit në këtë botë mendojnë se nëse ka pasuri dhe nëse ka fëmijë, kjo është ai i cili është i shpëtuar. Allahu thot, atë ditë yawmu la yanfa, atë ditën e gjykimit nuk do t'i ban dobi. La yanfa malun wala banun, as pasuria e as fëmijët. Illa men et Allahe bi kalbin selim, por posa ai që vën me zemër të shëndosh, me zemër të pastër tek Allahu subhanahu wa taala. Pastaj është zemra e vdekur. Zemra e cila është i përkushtuar epshit të tij. Pra e ndjek epshin e tij. Nëse epshti i tij e don, ai e don. Nëse konja e tij e don, ai e don. Nëse epshi i tij urren, e urren. Nuk jep, jep vetëm se për epshin e tij. Nuk ndalohet, ndalohet vetëm se për epshin e tij. Nuk i intereson a tu bodë një vepër që e kënaq Allahun apo e hidhron Allahun. A e bën atë vepër çka e kënaq vet e nefsi i tij, epshi i tij. Do të thonë e bën në gjë pa parë parasysh. A është i kënaqur Allahu? A është razi që thënë Allahu? Apo është i hidhruar? A e bën vetëm se për ta kënaq nefsin e tij? Dhe Allahu Azza wa Jall thot: "E thara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa?" A e keni parë atë i cili e ka marrën epshin e tij për Zot? Çka ti thot epshi i tij ai bën? Çka t'ja urdhron epshi i tij e bën, çka e ndalon epshi i tij, për asoj ndalohet, nuk ndalohet për asoj çka e ka urdhëruar Allahu apo e ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Pra është i përmbushur me atë pasimin e epshit. Pra nëse e thret ndukush në rrugën e Allahut, ai nuk i përngjigjet. Nëse është thret ndonjë shejtan prej shejtanave, ai pason rrugën atij për shkak se epshi i atij ja përputhet me ata çka e donë, dhe më thonë, nefsi i ti. Pastaj, kanë thonë mes kësaj zemrë, se cila është zemra e shëndosh dhe e pastër, dhe zemra e vdekur, e cila është e vdekur dhe nuk ndikon
në këshillat e Allahut është e mbyllur, është një zemër e cila është mes dy këtyre zemrave. Pra është zemra e sëmur. Nëse zemra e sëmur e cila është një zemër mes të vdekurës dhe të gjallës, nëse jipët këshilla dhe është ajo zemra e sëmur ju në atë nivelin që pasohet nga pasivitetet e shumta që i takon zemrës së vdekur, ajo zemër ngjallet me përmendje, ngjallet me përmendjen e Allahut, ngjallet me këshilla, ngjallet me lezim të Kur'anit, ngjallet kur t'ja përkujtojsh vdekjen, t'ja përkujtojsh ahiretin, kurse zemra e tjetër e cila anon ka më tepër ka zemra e vdekur, ajo fillon ta pason më tepër të anon nga e vdekura sesa nga e gjalla. I merë këshilat, por jo këshilat ashtu si që është zemra e shëndosh, ma shumë pasohet nga e vdekura. Pra cëla e ngrej për para. Nëse ma shumë i del një thirës që e therë rrugën e Allahut, a i ndoshta e pason. Por nëse fillon që ta thret në rrugën e të vdekurve, të zemrës vdekur në epshe, në shfryrët e epshe të kësoj dunjoz dhe dashuria për grumbullimin e pasuri dhe kësoj dunjoz, atër e pason ata du të thotë në varët mes dy taboreve të zemrës e shëndosh dhe zemrës të sëmur. Pra zemra e cila është e gjallë, është zemra e shëndosh, zemra e cila është e vdekur, pra zemra ajo e cila nuk i përgjigjet Allahu subhanu tala, dhe zemra e sëmur e cila është me zemrës e shëndosh dhe mes zemrës së vdekur. Imam Muslimi, rahimahullahu ta'ala, e ka nxjerrë në librin e ti një thonje të sahabiu të nderuar i cili është Hudhejfe ibn Jemane. Hudhejfe ibn Jemane nuk e ka ndra zemrën ashtu si që ka nda tjirët në tre loje, por kje e ka nda zemrën në katër loje. Dhe ka dhënë dispozicione tjera që e spjegon dhe më bukur dhe më detal këta. Thot, zemra është njona prej tyre, prej zemrave, zemra e parë, prej katër lojeve, është ejret. Zemra e pastër, e cila ka dritë në ta, që ndriçon kjo zemër, e cila kjo zemër është zemra e besimtarit. Ka thonën, kalbul ejret, që është zemër që ka në ta flak dhe ka dritë si kur qiri, që ndriçon, pra kjo është zemra e besimtarit. Dhe pastaj ka thonë e dyta është zemra e glef, zemra e mbyllur. Kjo zemra e mbyllur është zemra e mosbesimtarit, zemra e kafirit. Është e mbyllur, pra e portifikuar, e cila nuk e pranon hakun, as nuk e pranon që depërton imani, e as nuk ka vend për të dalë kufri. Është zemër e mbyllur, ka thonë kjo është zemër e mosbesimtarit, zemër e kafirit. Pastaj ka thonën, kalbul menkus, zemra e rotulluar, apo zemra e përmbysur, e cila zemër nuk i pranon këshilat, ashtu si që nuk pranon ena kur është e përmbysur. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala tregon për zemrën e shëndosh, edhe zemra e katër që tham është zemra e cila është e smur mes asaj të gjallës dhe të vdekurit. Pra, i ka thonë zemra e gjërat e besimtarit e cila është e ndritur, zemra e munafikut, zemra e qafirit, edhe zemra e cila është e smur mes të gjallës dhe të vdekurit. Ka thonë për zemrën e cila është e gjallë, kalbul e gjërat e pastër, ka thonë është një zemrë e cila ka ndritë, ndriçon rrethin e njerëzve, për imanin dhe pastërtin dhe teuhidin që e ka në zemër, që Allahu subhanahu wa ta'ala thot, in të teku Allahe yaj'alakum furqana, nësi ju keni frikë Allahut, Allahu do t'ja ban juve të t'i dalloni të vërtetën dhe të kotën. Për atë me një ajet qëtër thot Allahu, ja ju ledhina amenu, o ju që keni besuar, i teku Allahe, keni frikë Allahun, wa aminu bi rasuli, dhe besojni të dërguarin e Allahut, ju ti kum ki flejni min rahmeti, Allah do t'ja difishon mëshirën, do t'jep dilloj mëshiras për ju, o e gjaallekum nuran, do t'ju ban juve drit, të mshun e bihet, dhe të hestin e për dritën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra aji cili e ka zemrën, e gjret, me drit, aje dalon hakun dhe batilin, aje dalon sunetin dhe bidatin, aje dalon batilin dhe hakun, pra i dalon gjonat, për shak se Allah i ka dhon drit, në përmes soj dritës që Allahu subhanu ta'ala i ka thonë, je gjallë lehum nuran, ju ban ative dritë,
jam shune bihe, ata hecin në dritën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe zemra e mbyllur e cila është zemra e kafirit, si që thamë se është një zemër, pse ka quajtur Allahu azza wa jall aq të mbyllur, sikurse do të thotë një gjë e cila është e mbështjellur, që nuk e lën domethënë të hinë imanit, depërton brenda, po as nuk e lën që kufri të zbrazët nga ajo zemra. Është e mbyllur. Për atë Allahu subhanahu wa taala në suratul Bekare çka thotë? Wa tarahum thot innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Thot ata të cilët kanë bë kufër është një lloj për ata, është një soj për ata, ajo tërheqë vërejtjen, ai këshillova ata, ai frigova ata, apo nuk e këshillova për ata, ato janë njëjtë. Anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ata nuk besojnë, e kanë zemrën të mbyllt. Domethënë këta janë kafira. Po ashtu Allahu Azza wa Jalla thot me një tjetër, "Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun", ata të shohin ti, por hakun nuk e pasojnë. Ata nuk e shohin hakun. Siç ka ardhur në ajet tjetër, "Lahum qulubun la yafqahuna biha", ata kanë zemra nuk kuptojnë me ata zemra, "wa lahum a'yunun la yubsiruna biha", ata kanë sy nuk shikojnë, "wa lahum adhanun la yasma'una biha", ata kanë vesh por nuk dëgjojnë, "ulaika kal an'am", ata janë sikurse kafsh, belhum edale dhe më poshtë se kafsh, për shkak se zemrën e tyre kanë të mbyllur dhe nuk e njohin Zotin, krijuesin e tyre. Dhe zemra thot qalbul menkus, zemra e përmbysur. Pra kjo është zemra e munafikut. فما لكم في المنافقين فئتين والله اركسهم بما كسبوا. Çka është çështja e munafikëve që ata janë ndonë dy grupe, kurse Allahu të dy grupeve ja u ka përmbysur ato zemrat. Çka do të thotë kjo? Se zemra e munafikut, sikur ajo ena e cila nëse e rrotullon enën, e kthen mbrapa, do ta mbushësh nuk mbushët. Ajo zbraz, do të thonë zemra e rrotullume, ajo e kupton hakun, e din realitet se kjo është hak, por nuk knaqet me ata dhe nuk e beson dhe nuk ka bindshmëri në zemrën e tij. Nuk e ka etikadin, pra është sikurse një enë e cila është e përmbysur që i dhave hak apo i tregove hak, ajo derdhët nuk e pranon. Është sikurse një enë e përmbysur, domethënë mbi ta. Kjo është zemra e munafikut. Pastaj zemra e cila është mes zemrës së gjallë dhe zemrës së vdekur, kjo zemër nëse fillon të uitet, mundet që të arrijë deri te zemra e shëndosh me fjalën e Allahut, me këshillat e Allahut, ndoshta tërçetet zemra e Allahut, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, sepse njerëzit kur t'ia përkujtojsh Allahun, atyre ju tërçetet zemra dhe fillon të ngjallet ajo zemra. Por nëse është zemër e vdekur, apo zemër e sëmur është në grada të vdekur, atëherë kjo zemër është ma problematike se është mbushur dhe është thithur me mëkate, me epshe dhe është shumë rënd kjo zemër, duhet një kohë të gjatë, ndoshta terapi ma e gjatë në këshilla, që të mëgjallë dhe të kalon të këzemra e shëndosh, apo mbetet të këzemra e sëmur dhe kalon të këzemra e vdekur. Dhe kanë thonën se këta zemra, tash njeriu kur lind, a ka njerëz që lindin me zemra të shëndosh dhe njerëz që janë me zemra të smur dhe njerëz me zemra të vdekur? Jo. Përgjigje kësaj është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: "Kullu mauludin yuladu ala fitra." Çdo i pasalindur lind në fitrën, në origjinën e saj që Allahu subhanahu wa taala ka kriju për musliman. Për ata ka thonë: "Ebawani baballart au yuhawidani", ndoshta e bën ata jehudi, au ju në sirani, apo e bën të krishter, au ju me gjisani, apo e bën zjarë potist, idhujtar. Du me thonë, nuk ka thonën, pengamberi a.s. se a i lindën, du me thonën, në islam. Jo, ka thonë, a i është pasë në islam. Du me thonë, gjdo kush lindën fitër, në originën që është në islam. Pastaj babalar të vetë, du me thonë, eshtin me u krishter, apo jehud, apo me gjus, kjo do të thotë se si pasohet pastaj zemra, nëse mbushet me Allahun Azza wa Jall, nëse mbushet me tauhidin, me njohshmërinë e Allahut, dhe shmangimin e rivalit shirkut, dhe mbushet me iman, atër kjo zemrë bëhet të shëndos, për kundra zi, bëhet zemrë e sëmur dhe kalon deri tek zemra e vdekur. Thotë pejgamberi alayhi salatu wa salam, tregon për zemrën, se zemra thotë, tu aradu el fitën ala el kulubi, tu aradu ala l'kulubi el hasiri uden uden. Zemrës i vin disa fitne ashtu sikur ata vijat e
asaj të cilët e shtron nga sergia që e thëjnë, apo që është e vrasht me vija, kur njeriu dhe të thot flen në një gjë e cila është e trash, apo në hastër, që hastra i ka është në mundet me qenë nga plastika, e cila nëse flen ta, i vizatohen vija në fityrën e ti, apo në trupin e ti. Thot zemra e cila i vin fitnë dhe i vin sprovët, o sikur ato vija që i ndodhin. Do më thonë njerit kur flen. Thot nëse i nënshtrohet i thith ata, ata fitnë i thith, zemra, atëher i bëhet nuk i tet, nuk të të nësauda, i bëhet një pik e zes. Po nëse i refuzon ata shubuhatët, ata sprovat, nuk i det nuk të të nëbeuda, atëher i bëhet një pik e bardh në zemr. Atëher zemrat bëhen dy lojsh. Zemr e zes, e cila thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, kalbun eswedan, murbeden, kelkuzil, mujekhjen, bëhet një zemr e cila është sikur aja, do të thot ajo vorba apo ajo kosia, e cila vendohet gjella mbi ta dhe kur ndel zjari, e bën erë, zez. Do më thonë, bëhet aqe zez, sikur kosia e cila vlohet në zjarë, ajo është kete zez. La ja arrefu ma arufen, o la jun kiru munkeren, aj nuk e njef të mirën të mirë, e as të keqen të keqe. Ati e mirë dhe keqe, aj duke njëjtë. Do më thonë, taj nuk ka diçka dallim. Pastaj ka thonën, illa me ushri bebihimin hawa, për posa hawaja vet, epshi vet, qka e knaq, ata e pason. Nëse se knaq epshi vet, aj, dhe më thonë, nuk e pason ata, dhe më thonë, është bu për ata njojt, si boni khajr, si boni shër njojt, a boni gjuna, a boni seva për ato është njojt, por aj e pason vetëm ata qka e knaq, epshi i ti. Pastaj ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e vazhdon, wal kalbul ebjat dhe zemra e bardh, la të durru fitne, nuk i ban fitne, as njësen, ma damet i se me watu el ardhë, dhe sa të egziston, qjeli dhe toka. Më thonë, zemra e cila është me iman e mbusht, ati nuk i ban dam. Por posa e se zemra se cila është e likësht, e cila ka shubuhate, e cila e pason epshin, pra jo zemrë e cila është sikur sëngjeri. Sëngjerin e merë, dhe të thotë thith uj, apo thith lang, apo thith mbeturina, dhe më thonë si sëngjeri. E kurse besimtari, si që ka thonë Shekull Islam Ibn Tejmia, zemra e besimtari, zemra e shëndosh, është sikur sa jo zemra e cila e ka një gjam. Nëse zemra është në gjam, atër gjuj qëfar dushti fitne nuk e pranon, përshkak se, ka thonë, mëse banë zemrën e ka këshilu i bën Kajmel Gjuzion, ka thonë, mëse banë zemrën tënde si syngjeri, por banë zemrën tënde si qelqi. Përshkak se syngjeri i krejt shubuhatët, krejt dyshimët, dhe të thot e smun zemrën me shubuhate, por shka banë zemrën tënde si kur qelqi, e cila gjdo shubuhat apo gjdo sprov, ajo bjen edhe nuk e thith në ta, pra mëse thith zemrën, ajo që e thith zemrën, pra e keqja, atër kalon dhe të kë zemrë e smun, ajo që banë penge si kur se qelqi, ajo zemrë shëndosht nuk e lend dhe përton, dhe të thot në ta asnjë shubuhat, asnjë e keqja. E para, si që kanë thonën, djetartë më thonë me këtë që kanë da prej cilësive është el mujekhjen, dhe të thotë e cila është embulum këtë terë, këtë zi dhe nuk ka mundësit e për tonë të ka i haku se është bo kretë e zezë dhe i pason të gjitha gjërat i duke njëjtë. Pastaj ka thonën e cila i përzijet haku dhe batili, dhe të thotë aji aboni i badet, aboni mëkat, aboni shpërblime, aji ta ajo është njëjtë, njësoj. A e thiri i thu, hajdeve që këtë punë, a be thot njësoj, si këtu si ajgje, s'ka lidhje. Dhe më thonë, zemra e ti nuk funksionon, nuk reagon, se është bo, dhe më thonë, e ertë, e zesë, edhe jonë përzi, e mira dhe e keqja. Për ata i shef njerëzit, a shkoj punoj me halal, a mur kamat, e ndrej që shpjen me kamat, a punoj me halal i duket njëjtë, a e bleti kerin me pare halal, a e bleti me kamat i duket ati njëjtë, e u shif mit me haram. A i që i me halat, thot njëjtë, kjo para, jo pare. Kryesora me pas pare, kryesora është me blej, kryesora është me jetu. Në më thonë, i kanë përzi punë të mire, nuk din me dalu të keqen, edhe me dalu dhe të thot miren. Pastaj, dhe më thonë, zemra e cila është mbush me hawa, si shtot Allahu subhanu tala, fe in lem të stegjibu leke falem, enne me jetë të biju në hawa e hum. Dhe më thonë, nuk ka tre rrugë, janë di rrugë. Dio Muhammed, nëse të pasojnë ata ti, dije sa ata janë të pasu hakin edhe kanë zemrën e shëndosh. Nëse ata nuk të pasojnë ti, nuk ka rrugë tretë. Ata janë të pasu epshin. Në më thonë, ose pasun Allahun,
dhe të dërguarin e ti ose e pason epshin. Nuk ka domethënë rrugë tjetër. Ata që e pasojnë epshin, ata janë të humbur siç thash më herët, ata e kanë marrë Zot epshin e vet. Çka i urdhëron epshi vet, ata e bëjnë nuk është me ata nuk ju intereson, a është i kënaqur Allahu apo është i hidhur Allahu subhanahu wa taala. Prej shenjave të zemrës së smur është domethënë zemra e cila jeton në këtë dunjë vetëm për të hangur, për të kënaq, jeton për të hangur, han për të jetu. Nuk i intereson gjë tjetër. Për ata Allahu Azza wa Jalla thot: "Walladhina kafaru yatamatta'una", ata të cilët kanë bëu kufër, ata argëtohen. Ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am, ata han sikur se han shtazët. "Wan-naru mathwan lahum", dhe zjarri i xhehenemit është për ta vendbanim. Do thot çka? Ata hajnë sikur se kafsh, nuk dallohen, domethënë ata të cilët e pasojnë, domethënë e kanë këtë cilësi. Pastaj e dyta, zemra e sëmur e cila është sikur se zemra e cila është e plagosur. Nëse ajo zemra e plagosur apo trupi i njeriu i plagosur, nëse nuk shërohet ajo plaga, vazhdon mu përhap smuja dhe vdes. Nëse nuk e shëron plagën, vdes. Nëse e shëron plagën dal nga dal, duke fillu me terapia të ndryshme, deri sa arritet dhe shëndoshet zemra, atëherë buhët zemra e shëndosh, nëse len nuk e shëron atë, dhe të thot, ata thuja të cilët është plagosur, pra vara, atëherë fillon dhe më thonë mu bo edhe ma e dam shumë deri sa fillon deri sa të vdes. Pra të thot Allahu subhanahu wa ta'ala, inna alladhina taqaw idha massahum ta'ifatu min ash-shaytani tadhakkaru, ata të cilët i kanë frikë Allahut kur i takon ndonjë prekje nga shejtanët, tadhakkaru, ata e përkujtojnë Allahun, fa idha hum mubsirun, pastaj ata shikojnë. Pra zemra e cila është shëndosh, do të thotë duhet të ruhet, nëse një vend një virus ai ta përkujtojnë Allahun subhanahu wa taala dhe të kthehet, dhe kjo zemra fillon të shëndoshet. Kurse nëse i nështrohet shejtanit, atëherë kjo zemra do të thotë humbën. Pastaj zemra e cila i ka hub ndjenjat. Zemra e cila i ka hub ndjenjat është një zemër e cila sikur shembulli i njerëut, nëse e ka hub sqisën e të ndjerit, ja djeg zjarmja, nuk e heton. Për ata do të thonë, nëse i ka hub ajo ndjenjat më e zemra, e këshillove, s'këshillove nuk i bën dobi. Për ata Allahu Azza wa Jalla thot: "Kullu man nadija juludun badallahum juludan ghayra liyadhukul adham jahannam", sa ai thot që digjinative lëkurat, ne ju shëndrojnë atyre në lëkura të reja, li e dhukul adheb, për të shiu dënimin. Dhe më thonë, nëse zemra e ndë funksionon, e ndë ka ndjenja, ajo zemër mund të mëgjavët. Nëse ajo zemra i ka hup ndjenjat, atër aje djege, nëse i ka hup ndjenjën e lëkurës, ka njerëzit të cilët e ka në hup ndjenjën e lëkurës, nëse ti e djega ta ma me zjarë, aje nuk e heton. Ja djek zjarmi, ja djek mishin, ja djek kocin, ai nuk e heton. Për ata dhe shkenstart kanë arritën se likura i ka tre pore, likura e parë, dhe më thonë pora e parë, ajo shtresa e parë ndjen djegen ma shumë, e shtresa e dytë ma pak, e shtresa e tretë ma pak, e pastaj nëse kalon të shtresa tjera ma e humbë, ma efikasitetin e ndjenjave, kështu që mishin dhe kocin nuk e ndjen ndjegen. Ajo që ka e ndin ndjegen, ndjenjat i ka lëkura, për atë thëtë Allah Azogjel ditën e gjykimit, do t'ja ndryshina lëkurat për të shiu dënimin, se nëse ju digjen lëkurat, ata e hupin ndjenjen dhe pastaj nuk kanë më ndjenja. E ajo zemër e cila i kanë bet ndjenja mund të mëgjallat, ajo që i ka hup ndjenjat, atër mund që të shkatrot kjo zemër edhe nuk ka mundësi që të mëgjallat. Pastaj zemër e cila i ka kaplu ignoranca, gjehli. Dhe më thonë, zemër e cila e ka kaplu ignoranca, ai nuk e njef Allahun, nuk e njef dinin, po edhe nëse e këshillon ti, ai nuk e pranon, ai mendon se është i ditur. Çkjo zemër është ma e dëmshme pikrejve. I tregon ti, ai thotë, mësë më ka zoti mu, këti di une. Këti di unë, ti kime më ka zoti mu, unë i di kret. A kur të ashosh, kur gjo nuk praktikon. Realiteta është ignorant, por nuk e di se është ignorant. Si ja kanë bërë, si e tregoja rastin, janë kontë di persona, di gjahila. Edhe tash janë shqit njën i tjetër se tjetëri është i ditur ki i ditur. Ka thonë qysh me, unë jam më i ditur, ki ka thonë njën jam më i ditur. Ka thonë qysh me dalu se ti e më i ditur, ka thonë unë e dije suratul ikhlas, kullu vallahi. Ka thonë tja e din, ka thonë haj lexoje, kja ka lexue. Ka thonë nuk është ashtu. Po ka thonë ki po qysh atër, ka thonë unë nuk e dija, ma qëtu se lexue nuk është. Më thonë unë jam gjahil, ama nuk ta pranoj ata qka i kiti. Dhe më thonë, kjo është ma i kesi, se njeri mund me qinë ignorant, por mundët gjatë kosh me mësue. E zemër e cila është gjahile, e cila është ignorante, nuk i pranon, mendon që di, a realiteta e zemër është e humbër dhe nuk e din, nuk e njef hakun, pra e Allahut Azza wa Jall.
Edhe zemra e cila mbarë se si e ushqen. Nëse ushqen me gjonat mira, ajo ushqehet dhe rritet dhe zbukurohet. Nëse ushqen me helm, ajo zemra vdes. Për shkak se një zemër e cila ushqen me helm, ajo vdes. Njeriu qish e fli zemrën e vet me helm, duke bo gjunahe, duke ndëgju muzik, duke shiku filmat flishtat nditura, ajo zemra fillon me pikat zeza, duke qit helm të filmave të flishta, helm të muzikës, helm ndëgjimit, dhe më thonën, të shubuhatëve, të shehavatëve, dhe më thonën, qka edhe dyshimeve, edhe epshore, edhe ata dyshimet të cilet janë fetare apo dyshimet të shejtanit, ajo vazhdon ajo zemra, ushqehet me ata deri sa ajo zemrë komplet mbaron. Mbaron, nuk e ushqen me librin Allahu subhanahu wa taala, e cila është shërim duke lexuar Kur'anin, që të ringjallet zemra, siç thot Allahu subhanahu wa taala për zemrën e gjallë, thot: "Walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman wa nunzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa", ne kemi zbrit kët Kur'an shërim, që i shëron zemrat. "Wa nunzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lil-mu'minin", edhe është rahmet, është mëshirë për besimtar. Pra njeriu ta pastron zemrën e tij me tauhidin, ta pastron zemrën e tij me çka, me ibadet ndaj Allahu subhanahu wa taala, dhe kjo e bën zemrën e tij të gjallë dhe e bën zemrën e tij të freskët. Për ata thot Allahu azza wa jall: "Walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman", por Allahu ja bëri juve zemrën imanin dhe ja uzbukurojnë ta kulubukum, "walakin wa karraha ilaykum al-kufra wal-fusuq al-isyan", dhe ja u bën të urrit kufrin dhe mëkatin. Do të thon Allahu azza wa jall ja u dashti imanin dhe ja uzbukuroi ata në zemrat tuaja. Dhe më thonë, imon nëse zbukurot është ajo zemër pra e gjallë. Pra zemra e vdekur, zemra e sëmund dhe zemra e gjallë, pra këta ishin ata tre elemente që dëshëm t'i cekim, edhe se ka shumë material për në radhët tjera. Allahu na mundësof që të kemi zemër të shëndosh, zemër të bardh, që është zemra që ur takojmë Allahu në azze ve gjellë, që thotë Allahu subhanahu ta'ala, "Illa men et Allahe bi kalbin selim". وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.